Dasma improvizuar në Kalan e Kaninës, ku 567 vjet më parë heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioc Skënderbeu mori nuse Donikën, ka pasur dy anë medalje sipas drejtorit të Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, Auron Tares, që ka çuar më tej në përplasje mendimesh me iniciuesin e improvizimit. Tare ka vlerësuar si pozitive idenë e deputetit socialist Fate Velaj, por realizimi i dasmës së vitit 1451 në ditët e sotme lë shumë për të dëshiruar sipas tij. Dasma e Skënderbeu si ide në vetvete duhet parë si një iniciativë pozitive, e cila mund të pasohet nga plot ide të tjera të këtij zhanri. Por si gjithnjë në Shqipëri, pozitiviteti apo serioziteti i gjës kur vjen për të realizuar kthehet në një farsë komike e cila të trishton. Përse vallimi kaq të paaftë të prodhojmë gjëra serioze? Përse vallë një ide e shkëlqyer për zhvillimin e turizmit të trashëgimisë kulturore duhet të kthehet në teatr banal fshati? Përse e bëjmë edhe Skënderbeun në shkret qesharak? Shikoni seriozitetin e organizatorëve italian të procesionit të Romës. Prodhimi i veshjeve deri në detaje, serioziteti, madhështia e ngjarjes, sjellja e njerëzve e plot detaje të tjera që të bëjnë të jetosh atë periudhë të lashtë. Po dasma jon, një farsë komike që të bën të qash. Nga ana tjetër, deputeti Velaj në kundërpërgjigje ka pranuar se organizimi i dasmës mund mos ketë qenë më i miri, por ai nuk ka marrë asnjë fond nga shteti dhe se festa është financuar nga djemtë e kaninës në vitin jubilar të Skënderbeut. Të krahasosh kaninën me Romën është groteske, mirane. Vetëm buxheti i kulturës së Bashkisë së Romës është më i madh se i shtetit shqiptar. Ata që janë mësuar ta shohin kalin nga dhëmbët e duan Shqipërinë vetëm me festa ëmbëlsirash, me festën e mishit të pjekur. Janë ata që kanë 27 vite që merren me analizat se kur iku Gjermani i fundit nga Shqipëria, në 28 apo 29 nëntor 1944, e shpikën festat e tyre, të Revanis, të Asudes, të Reshedis, të Dhis e të Kecit. Ata që kanë 27 vite që Skënderbeun e bëjnë njëherë serbe, njëherë bulgar, njëherë marazez dhe njëherë kinez, por asnjëherë shqiptar. Por kur shohin të realizohet një fest ku mblidhet shqiptarizmi, kërkojnë ta çojnë kalin tek dentisti. Vela njofton gjithashtu se kjo festë do të kthehet në traditë përvitshme dhe se me kalimin e viteve, dasma e kombit do të jetë edhe më madhështore. Në mbështetje të deputetit Velaj ka dalë edhe kryebashkiaku Erjon Veliaj, i cili ka shprehur falënderimin ndaj tij, si dhe kënaqësinë për ardhjen e Skënderbeut në bashki. Çfarë kënaqësia dhe krenaria e jashtëzakonshme të prisja në Tiranë delegacionin e komunave arbëreshe. Faleminderit Fate Velaj dhe miqve nga Shqipëria e Kosova që i mikpritën.